Për një titull, më duket jo simbolik, po shumë i drejt për drejt, për të thënë shumë çka, për të thënë edhe ato gjërat e errëta që sot fshihen, do me thënë, me një finesë të jashtëzakonshme nga partia në pushtet, nga Zoti Edi Rama, nga Kryeministri i Shqipërisë. Ju keni prekur aty besoj edhe çështjen e non gratës, kreut të Partisë Demokratike, Zoti Sali Berisha. Si keni parë ju? Ju bëtë edhe një paralele shumë të bukur me atë që ndodhë këtu dhe me atë që po ndodhë në Amerikë. Dhe besojmë që me ardhjen e Trumpit, shumë qka, besojmë do ndryshoj për gjithë botën. Shko, ma dje, unë tani kam kaluar në mundjen e time edhe më tej. Unë them se edhe Burgosja Sali Berishës është një projekt i ideuar në Departamentin e Shtetit, nga shikon, Amerikanët janë miqtanë, pa dishim. Këtë s'ka nevoj të përsërit, e kam përsërit dhe gjitha veprat e mija. Por, është i ideuar pikërisht atje. Ne jemi vëndi vogël, vëndi me potencial modest, edhe për të kundërshtuar, ndorëse ne jemi, kemi sovranitetin tonë, kemi të reguar, kemi luftuar për këtë. Ki u adorzoj, ki e këthe u Shqiprin në një republik bananes, kjo është e qartë, e di mirë edhe a i vetë. Unë e kam quajtur shtetin neodiktaturës në medet në oborën e Europës, ku administrata Biden, Blinken e ndimoj dhe Europa ishte. Shko, unë nuk është se kam shkruetur unë vetën këtë liber, në kuptimin që kisë ka fusnota, referenca, unë otoj në kulturë atje, në atë kulturën time dhe perceptimin time tjere. Por, kanë të nërë gazetarë të famshën, Gjermanë, Amerikanë, apni gazetat dhe revistat më të me të kuptohet që i dedikohet një vëndi 1.500.000 banorë ka metur të ashtë, gazetat më të mëdha tu kanë shkruetur për kurtin që i kanë ngritur opozitës regjimi. Unë e kam quajtë regjim, Europa ka eshtë, duke ka pranuar, ka bërë ato kompromiset e saj. Dhe e kanë quajtur, e kanë emërtuar ata parast nesh, e kanë quajtur sepse ku është parë në një vënd demokratik që të trafikohet droga, shuku, sikur është, sikur, pa gjithë keqe, një malë domate, patate, si diqka zakonshë. A mund të ndodhi kjo në gjdo vënd lindorë? A mund të ndodhi kjo? A pësot atë vëndë diktatorare? Kjo është, kjo kishë një globalizmi shqyër, dhe tu, u investuar, sepse nuk e mendoj që kreu i regjimit sot, kreu, si unë e kam quajtë ndryshe edhe Sultan Zgjebo, do më sepse a ishtë një sultan i vërtet, të guxonte të instalonte këtë forcë në një vënd. Ne nuk kemi popull qës, nuk njëmi si popull frikatsak, ka mjerguluar me rjetet një mjeca, rjetetve gjërësore, dhe ki e ka të vërtetën, e ka manipuluar poshtë imazhit që po kryon, me imazhit të pseudove prave të ti. Pra, ki është një shteti tilë, dhe unë e ka emruar kështu në këtë liber, sepse ju jam referuar edhe përfundimeve të gazetarve, të politikanve të tjerë, të botërorë të cilët, kanë informacione edhe më shumë se ne, sepse kanë potencialet të tila që për të marë informacione, që kështë ne i shikojme si, por ne nuk i kemi fotografuar sot, ne incidorim të përfundime nga realiteti që është, ndërsa ata kanë informacione edhe të shërbimeve sekretet, të policisë, të organeve të siguris e tjera. Dhe a i s'ka guxuar, a i nuk arrin të përgënjeshtroj asgjë, sepse kështë realiteti, se të ambilësh nga një randë, do dali nga anë atjetër. Dhe më dhe Shqipëria është bërë, është e tilë që është e pa mundur që të përgënjeshtrojët kërë realitet. Dhe kështë emri mëj mirë, është bile emri, këtë emër,
nuk është se ja kam vënë unë, këtë emër ja ka vënë vetë qeveria e Tiranës që sot është në fuqi. Zoti Kulla, më ngacmuat për të bërë një pyetje, thuhet shpesh që nëse historia rrohet, atëherë rrezikon të përsëritet, apo jo? Duket